do të trajtojnë me ndihmë ekonomike nga fondi 6% i fondit të kushtëzuar për muajin maj në bashkim Pogradec 163 familje. Në çdo muaj ka lëvizje të numrit të familjeve të cilat trajtojnë nga ky fond. Gjatë mbledhjes, Këshilli Bashkiak miratoi dhënien e këtij fondi me vlerën 8.330.020 lekë të ndara sipas njësive administrative. Në njësinë administrative të Butçimasit do të trajtojnë me fondin 6% të fondit të kushtëzuar 11 familje, Çëraf 14, Dardas 8, Pogradec Qendër 72, Proptisht 23, Trebinj 14, Velçan 7 dhe Udonisht 14. Familjet të cilat nuk kanë përfituar ndihmën ekonomike nuk kanë mundësi të aplikojnë për një periudhë 6 mujore. Më pas, këta persona duhet të riaplikojnë duke u zyrtarizuar me të dhëna reale si dhe të paraqiten pranë zyrës së punësimit në Pogradec si punë kërkues, ku më pas brenda faktit të caktuar do të kenë mundësi të riaplikojnë përsëri për të përfituar ndihmën ekonomike.